Shiko, çfarë amshor. Është I mrekullueshëm. O, çmrekulli. Sot ne kemi fatkeqësinë që të kemi një shqiptar në zemër të këtij transformimi. Kemi fatin e mirë. Kleantino Goga, zëvendës presidenti I IBA-s, është një nga figurat më të rëndësishme që përfaqëson jo vetëm një karrierë personale suksesi, por edhe Shqipërinë neve në një institucion sikurse e përmenda global dhe jashtëzakonisht të rëndësishëm. Kënaqësi e madhe, mirëmëngjes që jemi ne Kleantino. Faleminderit që pranove ftesën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë nuk e di a ke fjet ndonjë orë. Po ndonjë orë kapim. E kap ndonjë orë. Po, një orë kapim. Jeta jote është kryesisht gjatë organizuar profesionalisht flas gjithmonë kryesisht gjatë natës apo jo? Fatkeqësisht kjo është. Që ne nuk po e shpërndajmë dot alkoolin gjatë gjithë ditës, që ta nisim që mëngjes. Por që darka është ajo që ne fokusohemi edhe punojmë. Ha debat valla, se shqiptarët po nuk e nisin mëngjesin me kafe me teke. Me çfarë teke? Teke rakim. Okej, s'ka ndryshuar. Ai që ka mundësi financiare dhe whisky, e ke parasysh? Ose ne konjak. Ta Gen Z e ka ndryshuar shumë. Gen Z e ka ndryshuar. Mirë, do shkojmë dhe aty. Pyetja që lind natyrshëm është se si mundi një shqiptar të arrijë të jetë zëvendës president I një institucioni kaq të rëndësishëm sikurse mund të jetë edhe IBA. Si arritë ti? Me punë, me përpjekje arritën këto. Ideja ishte që ne themeluam shoqatën e bartenderëve të Shqipërisë. Okej. Si çdo organizatë ndërkombëtare, kjo është një ekuivalencë e FIFA-s në botën e alkoolit. IBA, po. Është institucioni ku standardizon, është dhe autoriteti. Është I vetmi që është në botë për këtë gjë. Forma se si ne u zhvilluam ishte që themeluam shoqatën e bartenderëve të Shqipërisë. Okej. Ku unë isha presidenti dhe ai që ai krijoi, edhe për 3 vjet na u deshi të bëshim pjesë e procedurave të atyre. Ishim observer në fillim, ishim vëzhgues. Pastaj u bëm antar me drejta të plota, ndërkohë unë kandidova edhe për postin e zëvendës presidentit. Në të njëjtin vit themeluam në shoqatën e Kosovës, kështu që është shqiptaria sot. E qartë. Komplet. Është, okay. Ti ke qenë bartender në fillim edhe këtë vetëm. Po, unë ke punuar bartender. Unë kam punuar bartender që 15 vjeç. Okej, dakor. Kështu që kam dashur si pasion, pastaj jam trajnuar etj. E qartë. A kemi ne një identitet të qartë në industrinë e pijeve dhe gastronomisë? Tani Shqipëria, kudo, të paktën ne njohim produktin rakin si fokus. Ajo që unë e them këtë është për arsye sepse ne duhet gërmojmë akoma më shumë në identitetin tonë. Rakia nuk është shqiptare, rakia nuk është as ballkanase, është me origjinë nga Persia, është nga Irani. Nuk është rakia shqiptare? Tani në mes misionit me zyrtarisht tani, rakia shqiptare. Më thua një vend tjetër që thotë raki. Po, fillojmë kudo në gjithë Ballkanin, rakia, kjo është. Po. Por Turku e ka sjellë në Ballkan apo jo? Turku, Perandoria Osmane. Perandoria Osmane ka sjellë atë, por është perse me origjinë. Me origjinë është perse? Çdo gjë është perse me origjinë. Jo çdo gjë. Kemi ne shumë të mira që janë në origjinë shqiptare. Vera e mjaltit është origjinë epiriote, le të themi. Vera e mjaltit? Po, është fermentim bëhet. Po. E bëjnë akoma në verim duket, ka ngel ca në verim duket se e bën veri. Po e tentojnë ta bëjnë, por ideja është që paktën te recetat që kam kërkuar unë. Personalisht, sepse kjo është ajo puna e shqiptarit që duhet bërë. Po. Jo vetëm rakia, domethënë, identifikimi I rakisë është që teknika shqiptare e të bërit të raki, kjo është autentike. Po pra, okay. Këtë po mbulojmë dhe këtë po mbrojmë ndërkombëtarisht. Kurse produktet vendase janë likernat edhe vera e mjaltit. Sidomos likernat janë bërë që të festa e buzmit. Okej? Këto janë ato. Për një sekondë, mos e thoj gjërat shumë e kalonur, se këto janë gjëra interesante o Kleantino. Tani, e para një herë the që Shqipëria ka një teknik të caktuar të bërit të rakis. Kjo është ajo që ne na identifikon. Cila është teknika shqiptare? Do të thënë çfarë bëjmë ndryshe nga serbët? Ke parasysh atje kemi. Pse bëjmë ne më mirë se serbët rakin? Atëherë është teknika e destilimit. Okej. Ndarja e gjitha që kemi që ka bota e alkoolit, le të themi. Është teknikat e vjetra të alkimisë. Ndarja e destilimit nga fermentimi. Këtu bën ndarja që u quajt alkohol ose alkohol nga ka marrë origjinë. Alkohol, Alkohol, po. Nga vjen kjo alkoholi? Dhe kjo persisht është? Jo, alkohol është arabisht. Arabisht? Po, si teknik. Ata I shpikën dhe si pin tani.
Interesante është. Është interesante. Ata na kanë sjellë me dhëna Jo, ata nxorën një term për arsye të periudhës ku e zbuluan në antikitet, le të themi në Egjipt. Okej. Ku mor nga termi Al-Kem, kur Kem ishte Egjipti antik, termi, edhe pastaj mbi këto të gjitha teknikat që bëheshin fermentimin, destilimet, po e gjithë bota gastronomisë apo edhe shijes. Okej. Po u flas e gjithë shisa, sepse edhe parfumet kanë një teknikë, apo sapunet apo të tjera. Okej. Do të thënë është më e gjerë dhe më e shpërndar. Ne qëndrojmë te alkooli, edhe aty ishte bota e destilimit. Alkohol vjen nga termi nxjerrja e shpirtit. Okej, nxjerrja e shpirtit të bimës apo të erëzave apo të tjera për format se si përdorosh atëherë, përdorosh për medicinale, për mjekësi. Nuk është se Po, do të thonë çdo produkt i destiluar përdoresh për mjekësi, për efekte shërimi. Më mbrapa pastaj u përdor alkooli për festa dhe këto aktivitete tjera ceremoniale. Se ne po flasim për Egjipt para 5000 e ca vitesh, 5700. 5700 e para. Normalisht atëherë nuk diskutojmë më që ishin shtete arabike që nuk i linte feja, ata kanë qenë pagan aso kohë. S'ka qenë kjo kulturë fare. Po, s'ka qenë ajo kulturë. 5500 vjet para janë sumerët. Imagjino kur flas. Po, ata janë ka qenë zona më e zhvilluar, po, sigurisht. Nëse nga kjo pastaj vin tek ndikimi i gjithë gadishullit ballkanik, po themi pikërisht nga kultura e Lirisë. Gadishulli i lirik. Po. Qa patrioti kemi këta. Mirë, pellazgjik mund ta thosh. Qëndrojmë te gadishull i lirik nuk mund ta quajmë, sepse aty ka pas lloj-lloj qytet-shtetesh, në fakt. Kanë qenë i lirë, ka pasur. Po ka qenë i lirë, ka qenë dakët, ka qenë thrakët e tjera. Pastaj i futemi ku sinkronizohen këta me njëri tjetrin. Pastaj dalim detaje të tjera. Dalim nga alkooli sot. Po qëndrojmë këtu. Jo, absolutisht. Ata sinkronizon edhe tek alkooli, mendoj. Pra, po patjetër, atëre, nëse do të qëndrojmë pak në histori, kjo është ajo puna që të paktën e ka marrë personale për ta nxjerrë identifikuar. Kjo është shumë interesante se si Shqipëria do krijojë një identitet, do ta krijojë nga njerëz që e njohin shumë mirë historinë dhe kanë një krenari për historinë e tyre. Se si do krijojmë një identitet. Ja, shef ti për shembull, është shumë interesant me këtë që thua. Atëre, çka kam bërë unë, le të themi, për të nxjerrë identitetin ton kombëtar, të paktën për pjesën e ushqimit dhe të pjesë, është duke studiuar dy rritet kryesore që kemi pasur ne në antikitet, që e ka gati çdo popull. Rriti kryesor është i festave, i martesës, rriti i dytë është i morteve. Okej? Edhe ne kemi interesante formën se si ne ofronim të pirin, po marrë në përgjithësi. Apo ceremonitë që i bënim dhurata perëndive, të zjarrit, të ujit e tjera. Bëshin, aty janë zbuluar edhe fermentimet e para ose ruajtja ose konservimi i produkteve si fruta, apo bim dhe erëza të ndryshme dhe për efekt shërimi. Do të thonë, ne kur kërkojmë në historinë tonë, kuptojmë që naturopatia e sotshme, kjo e famshme, tek ne ka qenë dhe qëndron. Të gjithë e kemi në familje formën se si ne shërohemi me bime me tjera. Apo bim të ndryshme që ne i quajmë edhe halucinogjene sot që janë përdorur atëherë tek ne. Unë këtë gjë po e rëndis për të nxjerrë atë identitetin ton kombëtar. Ti do ta nxjerrësh nga antikiteti këtë? Po. Patjetër, sepse siç e dim Perënderia Osmane na solli shumë gjëra që s'duheshin sjell. Edhe në ka fshehur, edhe në ka mbivendosur, le të themi. Forma se si kanë riemërtuar gjëra që i kishim tonat, kanë marrë. Patjetër, aty ka marrë shumë, kanë riemërtuar. Edhe në fjalorin ton ka shumë, por kjo është një gjë që e lë lingvistëve. Po ti pastrojmë këtu. Do të thonë kjo është pastrojmë, të gjejmë ato që kanë qenë. Atëherë çuna un po kaloj prapë, po e thelloj gjën. Ti pastrojmë këtu, Atëherë teknika, shiko, un kur u futa botës alkoolit, u futa për shkak teknikave që ka. Formës si u zhvillua. Edhe kuptova që teknika e parë e krijimit të një alkooli nuk ka qenë fermentimi, ka qenë dekalcifikimi që njihet sot. Që të thotë ky pastrimi i mbetjeve të errta apo mbetjeve të pista që dëmtojnë bimën. Kjo është ajo që calcination quhet teknikisht në anglisht. Kjo është ajo që duhet bëjmë dhe ne me historinë. Do të thonë, nëse ne këto teknika i bëjmë pjesë të tonës, edhe fillojmë edhe shohim si stil jete, siç e shoh unë të paktën, atëherë ne duhet pastrojmë nga të gjitha këto mbetjet, edhe kthehemi aty ku the dhe ti. Pastrojmë këto mbetjet apo mbivendosjet, edhe pastaj fillojmë edhe gjejmë edhe identitetin ton kombëtar. Edhe kemi shumë. E më konkretisht doja unë për shembull likeret përmendi për shembull kjo verë mjalti, ti e kuptove çfarë është verë mjalti? Jo, unë nuk e dija. Atëherë te likeret funksionon tek kështu. Ne, sidomos festat,
pagane, e kemi pasur rreth e zjarrit. Zjarri ka qenë një nga elementet kryesor, apo le të themi një nga elementet e natyrës që ne i faleshim më shumë. Ndoshta kjo për shkak të natyrës tonë luftarake që kemi qenë gjithkohës në aksion, në mbrojtje apo në sulm. Pak po e sigurt. Kryesisht kemi qenë sulm. Pavarësisht se në historia na thotë që ne kemi qenë mbrojtje. 4-3-3 mo. Po total. Winger apo? Edhe Inverted wingers. Edhe, okay. Është interesant. Është i thelluar. Edhe pjesa e likernit ishte për frutat të ndryshme, ne i fermentonim edhe krijonim këto likerna të ndryshme. Por pasi bësh rituali rreth zjarrit, që i faleshin fruta, bimët, erzat e gjitha këto dhe likernat perëndive, ne i konservonim dhe i ruanim, edhe kryesisht likernat i pinin gratë. Po ishin pa alkool apo me alkool? Me alkool. Me alkool, se është likeri është me alkool. Është me alkool. Okej. Pastaj, po t'jet pa alkool është shurup. Shurup i holluar apo të. Okay, dakor. Çka quhet me bazë alkolike është me alkool. Do të likeri ka alkool gjithmonë. Likeri është nga 14-18 deri në ka likerna të ndryshme sot deri në 32% volum. Goxhat. Por që kryesisht ku i keni marrë këto të dhënat për sa i përket kësaj përgatitje të likerëve që bënin në antikitet? Ka ndonjë shkrim, ka ndonjë? Po festa e buzmit. Është shumë kjo festa e buzmit. Ajo është bërë në pjesën e Dardanis më shumë. Okej. Edhe është zhvilluar, ka ardhur në gjithë trevat e shqiptare. Por edhe festat e Pirote, është ceremonia e likanëve. Kjo është shumë interesante. Ceremonia e likanëve, atëherë janë dy ndarje të mëdha që kemi ne. Me sa kam kuptuar unë, ose në studimin e riteve. Festat e buzmit ka element zjarrin që ka diellin, kurse e likanëve ka hënën, ka energjinë e hënës. Edhe rritet bëheshin në hënë, 28 ditë këtu bëheshin fermentimet më të mëdha. Do të thënë, ne jemi popull super spiritual. Shumë shpirtëror. Po, paganizëm, po, sigurisht. Ka qenë atëherë. E lidheshin me natyrën, me entitetet, me natyrën. Po, interesant. Sa i rëndësishëm është autenticiteti shqiptar. Po, këtë që po flisim është baza. Në globalizëm dhe a është mundësia që ne ta eksportojmë, domethënë përmes kulturës? Puna e parë është kjo, zbulimi i identitetit. Më pas ne kemi sot mjetet për ta bërë. Paktën pozicioni që jam unë është për atë doja të pyesja, se kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë atë që ti e ke marrë si informacion diku nga referencat, ajo mund të jetë informacion ose mund të jetë një ritual që është bërë para 3000 vitesh. Po janë të arkiva e shtetit shqiptar, aty janë marrë gjitha. Sa vështirë është ta riprodhosh pikërisht të njëjtën gjë që bënë ata? Për riprodhimin duhet është një njohje goxha më e gjerë se sa të njohësh vetëm produktet. Duhet të njohësh ritet. Sepse çdo gjë ka qenë e lidhur edhe në kohën, edhe orientimin, edhe njohjen e riteve, qoftin këto diellore apo honore. Pse ka rëndësi për shembull në qoftë se sot bën alkoole, se besoj të kuptova. Sot bën alkoole që bëhen vetëm destilohen në hënën e plot. Sot që flas. Po ç'është diferencë ka nëse ka diferencë për arsye të shkencërisht është kjo pjesa e le të themi e mbushjes së molekulës. Okej, sepse ndryshon shumë produkti bazë i destilatit. Rastet që njoh unë më shumë që bëhen sot në shumë vende në Spanjë, e bëjnë këtë në hënë të plot, për arsye sepse edhe dyllinja merr formë tjetër. Është interesante forma se si destilohet. Po të lidhura me hënën janë dhe ato zbaticat, menstruacionet e tjera. Këto janë sikurëncitet që njeh. Që duhet të ketë një lloj lidhje me likidet, me energjinë, me interesante. Ka, është ajo që ka ore. Po është interesante. Vëm diskutim. Shumë buj bëri lajmi që gjenerata Z, Gen Z, është duke konsumuar më pak alkool. Pse mendon se vjen kjo? Është çështje mundësie apo Gen Z, të gjithë mund të bëjmë dakord që nuk din ta shijojmë pak a shumë jetën siç ndoshta brezat tanë kanë bërë. E shohin në një formë ndryshe? Ndryshe, po. Patjetër se ishte batut, Atëherë, e shohin në një formë ndryshe, jeta e konsumit të alkoolit, le të themi, ta marrim në këtë linjë, ka ndryshuar shumë me faza, që nga 2010 deri tani. Do të thonë janë disa faza që kanë bërë procesin e ndryshimit. Gen Z vjen në një moment që kultura e të pirit ka ardhur edhe pas pandemisë. Do të thënë kjo gjë ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar shumë jo vetëm konsumin e alkoolit, por ka ndryshuar shumë edhe elementin ose daljen, formën se si del edhe ti e shijon apo socializimi në vetvete.
është një brez që shikon argëtimin në forma të tjera, nuk e shikon në këto ndalje sociale apo torve të vona të darkës e tjera tjera. Janë kthyer, le të themi, më healthy ndoshta në të pirë apo dhe në konsumuar, kanë kaluar shumë rreth këtyre që besoj e keni kuptuar të gjithë, është matcha, raw kakao, matcha kafe, matcha latte, histori të tjera. Do të thonë, unë mendoj që brezi Gen Z do kthehet prapë, sepse ky është një trend. Edhe si çdo trend tjetër, ai është ciklik. Do të thonë, mbaron, ka ciklin e vet, edhe kthehemi prapë në origjinë. Gen Z-ja do bëj skip shumë të madh dhe do kthehet edhe një herë te konsumi i alkoolit premium, po flas. Okej. A është problem kjo për industrinë? Do duhet i përshtatet, besoj patjetër, situatës. Atëherë ka një gjë të mirë, sepse në përbot çuna ekzistojnë disa institucione, siç kryesori është IBA, që ne bëjmë këto kërkimet tona, edhe sidomos filtra tanë është shëndeti, një nga kryesorët që ka qenë që 75 vjet më përpara. Edhe është gjithmonë një pararoj e ndryshimeve globale e tjera. Trendet patjetër janë këto që janë, edhe trendet janë ato të parat që kuptohen apo duken në publik. Por ne nuk mbrojmë vetëm trendin, por orientojmë atë, le të themi. Okay. Edhe orientojmë të gjithën si industri. Ne jemi generatori i çfarë ndodh në treg nga kompanitë më të mëdha të alkoolit, edhe këtë e përshtasim me publikun. Prandaj një nga kategoritë që kemi bërë ka qenë low ABV me përqindje të ulët alkolike, që është një kategori koktelesh komplet, është bërë mbi 15 vjet para, që do të thotë ne kemi bërë një pararoj se çfarë do ndodhte me industrinë e alkoolit. Për sa i përket kjo si industri, le të themi, nuk është se ka probleme, apo kjo si industri nuk është se nuk do ndryshojë. Do kthehet edhe një herë ashtu siç ishte kaq. Po flisim në pjesën e parë për identitetin shqiptar, për faktin që duhet të gjejmë edhe informacionin që është aty, të gjejmë edhe guximin, edhe ambicien, edhe dëshirën për të pastruar nga elemente që janë futur artificialisht, normalisht jo vetëm në Shqipëri, por në shumë shtete tjera ballkanike nga pushtimi osman. Duhet të gjejmë identitetin tek antikiteti i vjetër shqiptar, i lirik, po themi, për të rikthyer disa liker dhe verën e mjaltit, në fakt, na përmendi Kleantino, të cilat mua më kanë kuriozuar në një lloj forme që do doja ta mbaja 4 ditë flisim për ato gjëra. E para sepse janë vërtet shumë interesante dhe është një periudhë e bukur e identitetit shqiptar që duhet ruajtur dhe është akoma gjallë brenda nesh. Dhe e dyta sepse mendoj vërtet se mund të jenë disa produkte që mund të na identifikojnë dhe mund të japin një dimension të ri të karakterit gastronomisë dhe alkoolit tërësi në Shqipëri. Megjithatë ne po flisim për një fenomen më të përgjithshëm se vetë Shqipëria, tek fenomeni që gjenerata Z është më orientuar tek gjëra më të shëndetshme, po thoshte edhe Kleantino, tek matcha, tek kakao e të tjera me radhë. Pra në një lloj forme është orientuar më të qenit më e shëndetshme. Tani ju keni edhe një hall të madh në fakt, sepse shumica e njerëzve do donin që rinia të ishte orientuar përgjithsisht në vese më të mira. Ndërkohë që ju tani duhet i thrisni tek alkooli. Sigurisht pije me karar se të bë zarar, populli e ka thënë gjithmonë, edhe unë kam përshtypjen ju nuk i ftoni që të degradojnë alkool, po i ftoni që të konsumojnë në mënyrë cilësore. Si ka ndryshuar koncepti i të konsumuarit të alkoolit në gjithë këto vite në Shqipëri? Atëherë, në Shqipëri patjetër që ka qenë një vazhdimsi e konsumit të alkoolit në botë. Gjithmonë ne kemi qenë më përpara, le të themi, më të vonuar në kohë se çfarë ndodhe globalisht, kurse sot edhe për shkak të rrjeteve sociale dhe për shkak të hapjes së kufive të gjithë tjera, ne jemi në koherencë se çfarë ndodh paktën në Europë. Është e gjithë bota, le të themi, është evoluar apo është maturuar, si e quajmë ne ndryshe, nga konsumi i alkoolit të shpejt edhe sasior në një konsum të alkoolit ajo që ne e quajmë si premium. Do të thonë, kanë zgjedhur të pinë cilësisht, por në Shqipëri fatkeqësisht jemi në një mosnjohje të pirit në përgjithësi, nuk po flas vetëm të alkoolit.
ne besoj e kuptojmë ngjashëm, kemi Italinë dhe kemi shumë afër që kanë stilet e tyre të pirit, domethënë është kategoria aperitivit që është stil jete. E qartë, po. Kurse në Shqipëri fatkeqësisht stili jetës ka qenë, pavarësisht edhe në zona më larg qyteteve dhe Tiranës, është kjo e pirit të kafe raki që mëngjes. Sigurisht. A është përmirësuar cilësia e alkoolit? Ka qenë një shqetësim kryesor në të kaluarën në Shqipëri. Unë sot personalisht nuk jam më konsumator i alkoolit si dikur. Dikur më intereson të pija thjesht për të marrë gjendjen e të pirit. Sot më intereson të pi për të marrë dhe eksperiencën e një gjinit mirë, e një alkoolit mirë në tërësi, dhe sigurisht që shoh që mund të gjesh e para alkool shumë të mirë, e dyta bartender shumë të mirë. Dhe te kjo doja të pyet, e para cilësia dhe e dyta cilësia e bartenderëve. Si jemi në raport me shtetet tjera që presin njerëz, kërkojnë të jenë turistike, kanë një industri, një ekonomi të bazuar pikërisht në këtë industri. Jemi gati ne? Nuk jemi gati. Nuk jemi gati. Nuk jemi gati për arsye sepse duhet parë e gjerë në gjithë strategjinë tonë strategjinë kombëtare të turizmit. Shqipëria nuk është gati sepse ka shumë pak numra, ka individ, nuk ka institucione dhe nuk ka fushata. Kjo është kryesorja. Ne nuk jemi të njësuar për të pritur këtë nivel të konsumit, le të themi, të turizmit. Edhe po flas për gjithë gastronominë, jo vetëm për pjesën e bartenderëve. Janë shumë pak persona që janë të trajnuar dhe janë profesionistë. Fatmirësisht sot në Shqipëri një nga jemi ne apo shoqata apo edhe institucione konsulence që merren specifikisht me këtë pjesë. Fatkeqësisht nuk e njohin në Shqipëri akoma se çfarë do thotë që të jetë një bartender i trajnuar dhe sa përfitime të sjell në biznes. Në moment që ne punësojmë një profesionist, kemi vetëm përfitime. Përfitimi që do thotë, e para ne fitojmë kohë. Sepse sezoni jon fatkeqësisht është 1 muaj gjys. Po themi 2 muaj apo 3, ne i bëjmë qefin vetë të gjitha këto, po kur konsumohet edhe aty ku është fitimi, punohet të 40 deri në 50 ditë. Në 40 dhe 50 ditë ne nuk kemi kohë më që të korrigjojmë gabime, nuk kemi më kohë të fillojmë dhe të trajnojmë stafin në mes sezonit, edhe nuk kemi më kohë që të organizojmë edhe një menun, për arsye sepse menuja është motori gjeneratori ku ti fillon edhe kupton marzhin të fitimit e tjera. Ne harrojmë kryesisht që profesionistët janë ata që të kthejnë lekët të investimit mbrapsht. Fatkeqësisht nuk jemi gati. Sa e rëndësishme është storytelling? Të mërzita më duket, po. Jam gati, po më dën një lotë. Sa e rëndësishme është storytelling në shitjen e një pije? Është shumë e rëndësishme. Ka qenë një periudhë. Storytelling ajo historia, mbase për dikë që se mbase ju gjithë dinë anglisht. Po historia apo arsye sepse u krijua ai. Do të thonë është një element si storytelling. Në këto ishujt e vegjël të profesionistëve në Shqipëri apo edhe në Tiranë, storytelling ka qenë një element kryesor ku ne shtynim goxha. Por kemi parë që natyra jonë sanguine, nuk e shqiptarit, nuk e pranon një storytelling të gjatë. Duhet sa më konciz, maksimumi 2 fjali, të shpjegojmë të gjithë konceptin pse u krijua ky koktel pije apo qoftë edhe një pjatë. Në fakt, storytelling dhe kjo veshja me një histori dhe një emocion e produktit që të vjen në të gjithë bartenderat kudo në botë ose në të gjithë ata që shërbejnë ushqim ose një produkt që konsumohet, është shumë i theksuar. Patjetër. Kam njërin Dash Zemrën për shembull, Dash Zemra që është bartender, më bën një histori dhe më bën një përshkrim të çfarë më sjell, që ai ujë më të më sjell, unë e shijoj në maksimum, ujë me akull dhe me limon të sjell, unë e shijoj në maksimum. Zemrat kanë bërë këtë gjë që ta kam sjell me këtë, të kam hedhë çika ashtu dhe këtë e kam përgatitur vetë e kam sjell dhe është një xhin që është bërë kështu. Domethënë në Shqipëri na mungon jashtëzakonisht shumë ky komunikimi i stafit, i bartenderit ose i kamarierit të shpjegoj produktin i jashtë në botë, kjo është e theksuar. Dhe kjo kam përshtypjen është edhe maturuar. Është edhe maturuar. Nuk të lodhin është. Jo, nuk të lodhin, edhe nuk e teprojnë, se mbase mund të vi tjetri të bëjë muhabet, çfarë do bësh pastaj, si ke qenë. Jo, mund ta zgjasim shumë pjesën e storytelling. Domethënë ka një kohë. Ka një dozë, ka një kohë ajo, ka një masë, domethënë. Ka një masë, ka një masë. Që ndodhet në storytelling. Ti thua si jemi gati. Okej. Po kjo pjesa e storytelling është një element që të ka bërë ty përshtypje. Edhe kjo është pjesë e trajnimeve pra që duhet të ketë një staf, një bartender. Kjo është ajo që nëse varet edhe nga klienti, kam përshtypjen se klienti europian që kërkon një standard sigurisht e do, klienti më
Po shqiptari e ti edhe unë, më Rudi. Edhe Po ne po. e shiko, jo të gjithë, nuk mund të flasim në emër të gjithë Ore, mos shqiptarëve. ndoshta është si tush pjesë e profesionit që të kuptosh pak a shumë se të njohësh pak klientin, domethënë. Patjetër, Duhet të jesh psikolog i mirë, patjetër. Në idenë Shiko, që në- Ose tjetri thotë më sill xhinin më të shtrenjtë lal, kupton? ai ka Tani ai bërë zgjedhjen e Shiko, vet. të paktën pjesën e trajnimeve ne kemi etikën profesionale shumë të rëndësishme. Pjesë e etikës profesionale është edhe të dish, le të themi, se çfarë qasje të kesh me klientin, që të pritet dhe të përcjellë. Shiko, emocioni mbahet mend në një ambient. Po, e vërtetë. Sa jo mbahet mend? Emocioni. Emocioni mbahet mend edhe ndjesia që të ka dhënë ai ambient. Po. Më thënë, është kjo pjesa e lojës së body language që bëjmë ne. Se ju mendoni që bartenderat nuk e njohin psikologjinë. Kemi filluar shumë ta zhvillojmë. Ja mo ti e dallon më një herë kur unë mërzitem me gjërat që thua. Kështu që Edhe bartenderat janë psikologë të mëdhenj. shiko, Bartenderat kanë shpëtuar njerëz nga depresioni, kanë shkuar aty, shkojnë banak, domethënë është një dy kuriozitete kështu shumë blitz. Për shembull, Walt Disney ka qenë bartender. vërtet. Po, Benjamin Franklin ka qenë bartender. Okej. Do të thënë kemi personazhe që ka dhënë Mund duket se ka qenë dhe Papa Francesku? jo, ky e la pushim, nuk ishte tuni tret. Jo, më duket se ka qenë vërtet, ore, e kam seriozisht. Papa Francesku më duket se Apo punonte në një Punonte në klub. po s'ka po qenë më duket bartender. se nuk ka qenë bartender. Okej, ka dakord. qenë nuk e di, Po. hosta, nuk e di. Edhe për shembull një teknikë të klarifikimit e ka Benjamin Franklin, që ka dhënë industrisë pjesë. Do të thënë janë shumë personazhe Me qartë. që i kanë dhënë kësaj industrie, por që ne fatkeqësisht e shohim dikush që bën koktele apo bën produkte të mbas barit edhe kaq. Ja, sigurisht unë mendoj se ka njeri më të mençur se një bartender, sidomos i pak i vjetër në moshë, që ka kaluar pa lesa njerëz Patjetër. ka folur ose s'ka folur. Ose i ka Sidomos njohur s'ka folur. kur s'ka folur aty është më e vështirë t'i njohësh. Nëse më thuajmë atë, më fal se ndërpreva. Cilat janë gabimet që bëjnë më shpesh baret në kuadër me trendet që po ndodhin? Trendet janë të shpejtë. Kjo është një, domethënë kapja në kohë. Kapja në kohë është një element shumë i rëndësishëm që unë s'dua të qëndroj te gabimet, po dua të qëndroj te zgjidhjet. Po pra, domethënë çfarë mund të bëjnë Po. që Gjëja e parë është ajo që folëm. Domethënë janë dy shtylla kryesore. Një është menuja, përgatitja e menuje që të ketë element nga më të ndryshmit, por sa më të sintetizuar, sa më të përqendruar, që do thotë duhet kapim edhe trendet e Gen Z, duhet të fusim edhe trendet e përqindjeve të ulta të alkoolit. Besoj e keni parë që sot ka plasur në përbot gin pa alkool, birra pa alkool, vodka pa alkool e gjitha. Po. Këto janë trende globale që mirë është ta kesh pjesë të barit tënd, edhe ajo që quajmë ne menu engineering, që do thotë inxhinieria e menus. Do të fusësh të gjithë elementët për të bërë atë motorin sa më të fuqishëm. Edhe kjo menu, le të themi, të jetë ajo që të sjellë ty maksimumin dhe potencialin tënd. Por këtë nuk mund ta bëjnë dot staff apo bartender që nuk është i trajnuar. Kështu që tani është koha dhe është momenti, sidomos para sezonave, që të gjithë barët dhe restorantet duhet të thrasin mendjes që shiko se ne duhet të përgatitemi për të le të themi për të përfituar sa më shumë. Kjo është. Se pastaj skip, ecën, kalon e gjithë gjëja, ti mund të bësh 2-3 produkte, mund të jetë interesante, muzikë të mirë edhe kjo. Interesant. Shqiptari kur sen 3 për të humbur 8. Domethënë kjo është psikoza e shqiptarit. Ore hidhi ato 3 të shtrenjtë në krunde dhe të lirë në miell. Po, tamam. Ka ndryshuar, është e vërtet, domethënë njerëzit tashmë fillojnë, sidomos gjenerata e re, sigurisht e përmend dhe Klantino, porosisin pa alkool ose po në fakt a ka interes industria tashmë të porosit se unë nuk ma merr mendje se është një klient që porositi na bëhet tran alkolike, kupton? Ke parasysh? Ka forma se si e kanë sjell. Sot le të themi kjo pjesa e jo alkolikut, po kthehet edhe kjo në eksperiencë. Jo, dakord, po kur pin alkool, një njeri që del në jetë natë dhe pi, sigurisht pi 3, do bëj dhe 3 tjera, domethënë mesatare është do pish 2-3 gota, 4 gota. Ndërsa me analkolikun, problemi është që do marri një dhe do rin gjithë natën, duke pirë nga këto vapesa, duke pirë kështu, ose kanë kaluar pin gjëra tjera tani, se nuk e di se si vin qef ka njerëz. Nëse, çfarë si është rolin e IBA-s në një botë ku njerëzit po pinë më pak alkool dhe a i quan një ndryshim, në fakti e preke pak të permanent, po themi, apo një evolucion që... Jo, ajo që quaj unë është një maturim. Sot, shiko, pjesën e të mos konsumit të alkoolit e ka nisur
Këtë probleme ka nisur kompanitë e mëdha të alkoolit, sepse nga 2010 deri në 2015 ata nuk e pan më qenë njerëzore si qenë njerëzore, e pan si konsumator, edhe filluan prodhuan në sasi më shumë. Edhe i gjithë targeti i tyre ka qenë që të shitesh sa më shumë sepse po vinin nga kriza ekonomike e 2008-s. Do të thonë duhet bërë një analizë më e gjerë e gjithë situatës. Ne jemi 2026-ën edhe shohim që konsumi i alkoolit ka rënë sot. Konsumi i alkoolit nuk ka rënë sot. Konsumi i alkoolit ka rënë kur njerëzit në përbot filluan të kuptonin që shiko, alkooli i shumt edhe forma se si po e pinin ishte i dëmshëm për ata. Edhe filluan të bënë një ndarje të madhe. Ndarja e madhe ishte kalimi në produkte premium, edhe pastaj në produkte fare premium. Në produkte fare premium. Po marrim një shumë të gjerë. Po marrim një fazë shumë të gjerë. Te faza e produkteve premium aty filluan edhe u zhvilluan, filluan ta njohin alkoolin. Un kam pasur klient që të njohin shampanjën në kategori shumë të frikshme. Do të po flasim produkte që në kulturën tonë është shumë e largët. Produktet premium janë ato që sot IBA po i promovon më shumë. Okej. Por edhe dhe gjithë pjesën tjetër ajo që thash edhe kategoria low ABV që kemi me përqindje të ulët alkoolike. Për arsye sepse ti nëse do të kërkosh të pish 2, 3 apo 4 koktele, low ABV është kategoria që duhet kërkosh. Jo thotë me bazë më të ulët alkoolike se sa ajo 42 deri në 50-60% alkool. Low ABV është ajo që ti pi mirë, pi shëndetshëm, edhe e shijon alkoolin, kurse pjesa premium aty ti pi sa të duash do jesh prap njësoj. Do të thonë ne kemi bërë një pastrim prap, le të themi se IBA, të kategorisë sasiore, do të thonë që ne ishim sasi edhe pije edhe degenerohu ndonjëherë deri në mëngjes, tani ka ikur kjo edhe po ndahet në 2 shtylla të tjera ku është edhe më shëndetshme, por prap ka konsum. Nuk është se ka rënë përqindja e konsumit në tillë formë. Ka rënë pjesa e konsumit që ishte me 2015-ën. Është qartë. Kjo është ajo që ne po lexojmë sot nëpër media globale. Okej. Në qoftë se do kenë nevojë njerëz që të marrin këshilla personale, Kleantinon e gjeni edhe në rrjete sigurisht. Kleantino Goga është e lehtë fare ta gjesh në Instagram etj me radhë. Dhe ku mund të dëgjojmë tjetër? Në Instagram. Në Instagram është më e thjeshta. Kleantino Goga në Instagram, nëse keni biznes dhe keni nevojë edhe për këshillim, sigurisht mund t'ju ndihmoj dhe normalisht duhet që ne shqiptarët të fillojmë të orientohemi, mos jemi gjithçka bërës, secili duhet të fillojë me profesionalizëm. Absolutisht. Kleantino, ne të falenderojmë shumë për kohën tënde. Faleminderit shumë. Edhe për nismën tënde, edhe për faktin që na përfaqëson në një institucion kaq të rëndësishëm, jemi krenar realisht për ty dhe mundohej që Shqipërinë ta ngreshore. Na identifikosh sa më mirë ti. Unë kam ngret fierin, mos e vesh. Po Shqipëria fierë është.